falmi. E patigoditur me shish Derek Chisoran para se të bokson të kundër ti. David Hay pati disponim tjetër kur e pa në sy Kosovarin Arnold Gjergjaj. Ish kampioni botëror në dy verzionit tregoj shumë respekt për Gjakovarin, madje duke thënë se Gjergjaj është më i madh se ai. Ky është edhe fakti pse Hay i kërkoj me i dan Kosovarit të pamposhtur. Aina ka bo neve ftesën për më buksu më njështë maj edhe na kina morë këtë ftesën e tina edhe kështu se më njështë maj do të buksu në bashkë. 31 vjeçari po thotë se lufta kundër Hay do të ngrit në një nivel tjetër karjerën e ti. Fitu si në unë nëse ai do të buksojnë kundër një titlit botënor atëre. Kështu se Hay menon që në qosë mund mu atër do të buksoj kundër Tyson Fury ose Wilder. E kështu se unë jam ai bukseri që ai menon që mund të më mbrojë. Gjergjaj është i sigurt se do të mbetet i pamposhtur edhe në luftën e tij të 30. E din që unë jam një bokser luftarak edhe boksoj deri në marrëdhënie, kështu se edhe me Hay do të bëjnë një ndeshje shumë të mirë dhe kështu se jam 100% sikur se kam edhe dalë fitores. Trajneri i tij beson se meçi do të përfundojë para raundit të 10. For us it's a good chance. Është mundësi shumë e mirë për ne. Jemi duke u përgatitur se 8 vite për një mesh të tillë. Hay nuk e njeh mirë Arnoldin e asë njerëzit tjerë nuk e njohin, por unë e di mirë sa i mundet të dalë fitues dhe besoj fort në këtë gjë. Për mua me 21 maj, Arnold dhe Cobra Gjergjaj është fitues. Madje Gallina shtoj se nëse nuk do të ishte i sigurt se Gjergjaj do të ratë David Hay, nuk do të lejonte që të ndeshej fare me të. If Arnold is not ready for this fight, we don't organize this fight.